Edirama kaloi disa javë të vështira me Ilirmetën në fund të vitit 2018, kur ai nuk i dekretonte Sander Leshajin si ministër të brendshëm, pa dorëzuar më parë gradën ushtarake. Edhe në fillim të 2019-s, presidenti nuk pranoi të firmos dekretin e Gent Cakaj si ministër i jashtëm, ndaj Rama e mbajti vetë këtë detyrë. Më pas, presidenti dhe majoranca u përplasën kur Ilirmeta firmosi anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, apo kur nuk thirri për betim si gjyqtare e kushtetuese, Arta Vorpsi. Për të gjitha këto javën e ardhshme, socialistët nisin punën për të hartuar një ligj specifik për kompetencat e presidentit. Sqarimit në detaje të teknikaliteteve dhe veprimtarisë kushtetuese të presidentit Republikës, me qëllim që të mos ketë asnjë ambiguitet në lidhje me organizimin dhe funksionimin e këtij institucioni. Informacionet e pakonfirmuara se presidenti do të lërë detyrën në 26 prill të vitit tjetër për të bërë kryeministër apo ministër i brendshëm, socialisti Adnan Shameti nuk i merr në konsiderat. Jam i prirur të besoj ato deklaratat e her pas hershme të presidentit Republikës që gjatë gjithë periudhës së veprimtarisë komisionit hetimor ka deklaruar në vijimësi që mandati i presidentit Republikës mbaron 24 korrik 2022, në mos gaboj data, po është korrik i 2022-shit dhe nga ana tjetër, presidenti, institucioni presidentit Republikës ka një shpur të bollshme këshilltarësh, mediatik, ZDN-s që do ta bënin të ditur zyrtarisht dhe besoj është një thjesht një opinion mediatik edhe nuk besoj se ka të vërtetë në këtë artikull. Objektivi i majorancës është gjykata kushtetuese të jetë funksionale në fillim të vitit tjetër. Por në shumë prej vakancave, nuk ka jurist që të kenë shprehur interesin për të kandiduar. Ne nuk mund të presojmë individ të caktuar për të aplikuar, pasi janë kriteret të cilat janë tashmë të përcaktuar në ligjet organike. Nëse do shikojmë që kriteret janë shumë të ashpra, të forta dhe ngec këtu puna, pse jo, nuk është asnjë ligj, nuk është tabu dhe të gjitha duhet të jenë në funksion të kompletimit të tërë ngrehinës së drejtësisë së re. Komisioni i ligjeve nis punën javën tjetër për të bërë rregullimet ligjore, kryesisht në ato që quhen pjesë e paketës së reformës në drejtësi.